provoni si të doni. Është e pamundur të e njërosh. Merë Nimi TV dhe shiko 200 kanale Shqip dhe 2000 kanale nga e qithë bota. Po po, për vetëm 8.99 euro në muaj. Kudo që shkoni, aty është. O regjia, që janë të shmime këtu në tavolinë tani, dhe do fillojmë? Nimi TV, platforma e vetme që ofron opcionin e abonimit një mujor pa kontratë.